Mi mbroma, zoti Simaku? Mi mbroma. Çfarë mund të themi prindërve që na ndjekin në shtëpi, po edhe fëmijëve, të rriturve, të moshuarve, çfarë mund të këshillojmë për ta shmangur kontaktin me viruset që janë në qarkullim? Atëherë, janë masat e përgjithshme të higjienës personale, pra të higjienës vetjake, dhe masat e higjienës komunitare, ata atje ku ata janë për shkolla, kopshte, institucione parashkollore. Ideja është që personat të cilët janë të sëmurë, si qoftë të rriturit, qoftë fëmijët, duhet paraqiten direkt tek mjeku, pra nuk duhet të shkojnë në institucionet shkollore dhe parashkollore dhe në qendrat e punës me temperaturë. Për të dhe se në këtë mënyrë ja përhapin transmetojnë sëmundjen tek personat e tjerë. Dhe gjithashtu personat të cilët nuk janë prekur akoma nga gripi duhet të shmangin grumbullimet masive ku ka njerëz, masat e ashtu quajtura për distancimin social. Pra shmangja e grumbullimeve, vendeve ku ka grumbullime të njerëzve. Në çfarë faze dhe është virusi, nëse mund ta themi? Është në fazë që po shpërthen ende, po apo është në tërheqje? Atëherë, vërehet një trend në rënje, ne aktualisht jemi në epidemi, por vërehet një trend në rënje i numrit të infeksioneve respiratore të simptomeve të poshtme, dhe një rënje e përqindjes së pozitivitetit të moshrave të testuara për grip. Kjo të temperaturat e ulta dhe... Po. Duhet thënë që gripi është një sëmundje shumë e paparashikueshme, por gjithsesi, kur fillon trendi në rënje, nuk parashikohet që të ketë rritje prapë. Ok, temperaturat e ulta e favorizojnë apo e shmangin? Temperaturat e ulta fatkeqësisht e favorizojnë përhapjen, sepse viruset e gripit përhapen më lehtë në temperaturat e ulta, por gjithsesi, trendi monitorohet çdo javë dhe ne këtë javë ditën e njëjtë dhe të prindit do shikojmë dhe shifrat e reja nga raportimet në të gjithë vendin. Dakord. Dhe do jemi në kontakt edhe me media. Ju falenderoj shumë zotë Simaku. Po, është një trend në rënje. Faleminderit.